E kurimi këtu pa kushedi se janë duke u kryer punimet e mëdha në linjat hekurdore në Kosovë dhe atë në disa relacione. Kronika në vazhdim sjell detaje. Hekurudhat e Kosovës nuk janë në gjendje të mirë. Për rehabilitimin e tyre, janë duke u kryer punimet në linjën fush Kosovë-Hani e Lezit. Kjo linjë hekurudhore është ndarë në segmentet Hani e Lezit fush Kosovë dhe Mitrovic-Leshak. Momentalisht jemi duke zhvillu punimet në linjën e 10 hekurudhore që përfshin nga kufiri me Serbi në kufirin me Macedoninë e Veriut. Për marveshjen e 4 shtatorit të vitit 2020, të nënshkruar në shtëpinë e bardhë për normalizim ekonomik mes Kosovës dhe Serbisë, ku përfshien edhe dy linja hekurudhore, Infrakos nuk ka marrë kërkes nga aksionari. Përveç që ne jemi angazhu në studimin e fizibilitetit për këtë linje, e që është kry, ne ende nuk kemi zhvillime tjera. Pavarësisht insistimit, RTK nuk mori përgjigje nga Ministria e Infrastrukturës për funksionalizimin e linjave hekurudhore. Si do qoftë, punimet në hekurudhën Hani e Lezit fush Kosovë po bëhen në tri faza dhe pritët të përfundoj me 31 dhjetor të këti viti. Jemi te tuneli i 7, ku po punohet me intensitet dhe pritët deri me datën. 26 prill të përfundoj edhe kjo pjesë e hekurudhave të Kosovës. Për gjatë kësaj linje hekurudhore, po punohet intensivisht edhe në stacione. Janë duke zhvillu punime me përjashtim në stacionin e Kaçanikut, për ndryshën dhe gjitha stacionet janë të zhvilluar në Hanin e Lezit edhe për gjatë linjës e kurudhore. Një ndër projektet me më rëndësi, jo vetëm për Infrakosin edhe Kosovën, por edhe qeverinë e Shqipërisë, është marveshja e cila tashmë është nënshkruar, ajo për lidhjen me portin e Durrësit. Për këtë projekt janë formuar grupet punuese.